Shën Marku e Ngjilltar, martir në vitin 68. Gjoni quajtur Mark është autori i Ungjillit të dytë. I peshqvi shenjtë i Hierapolit, papja, që vdish në vitin 130 shkruan. Marku bashkëpunëtori i Pietrit ka shkruar saktësisht gjithatë që i kujtohej. Marku nuk e ka dëgjuar Zotin, por më vonë ka dëgjuar Pietrin. Shtëpia e Markut në Jeruzalem ishte një pik bashkimi për apostujt dhe për kishën që polinte. Në të gjithë i strehim shën Pietri, sa po u lirua mrekullisht nga hekurat. A i e quan Markun birim, ndoshta nga që e kishte pagzuar dhe nga që e kishte pasur shok misioni deri në Romë. Kur shëriri Barnaba e futi Markun në bashkësinë e zjarrit Antiokene, e cila përbëhej kryesisht nga të krishterë, të kthyer nga paganizmi. Prej këtu, Marku me entuziasëm rinor u nis me Palin e Barnabën për udhëtimin në par apostolik në Kipro. Por, kur dy misionarët shkuan në Pamfili, duke planifikuar të futeshin në brendësi të popullsisë barbare të Taurit, Marku nuk e ndjeu të ndiqte, si shlëzohet me veprat e apostolëve. U nda nga Pali e Barnaba dhe u këtyve në Jeruzalem. Por këtë, Pali nuk e deshi për misionin në dytë dhe preferoi të ndahej nga fetë Barnaba, i cili u këtyve bashkë me kushëririn në Kipro. Kundur shtimi s'gjati pak. Në vitin 66, është vetë Pali që na jepi informacionin e fundit mbi Markun, ku i shkruan Timoteot. Merë me vete Markun, mund të kemi nevojë për shërbimet e ti. Apostulli burgosur në Rom kishte kërkuar ndihmën e Markut edhe herët e tjera. Tradita e merë përsi për të mbush kushllëkun pas këtij shënimi të shkurtër. Marku shkoi në mision në Aleksandrinë e Egjiptit, ku që i peshqvi i parë. Vdiq martir, por për këtë jo të gjithë janë në një mendje. Klementi dhe Origjeni nuk thonë asgjë lidhur me këtë. Veprat e Markut, një shkrim i shekullit të katërt, përqendrohen në veçantinë e martirisimit. I tërhequr në rrugët e qytetit, i lidhur me zinxhir, u holl në burg dhe torturua. Trupi i tij që mori flak, u shpëtua në Extremis nga besimtarët. Në vitin 828, pjesët motore të ungjilltarit u morën fshehurazi dhe u çuan në Venecia, ku u ngrit në nder të tij. Mes viteve 976 dhe 1071, një bazilik e mrekullueshme.